Në gjash muaj e partë të këti viti vendet të të antarët të Selek, qendrës për zbatimin e ligjit në Europë një glindore, ku bëjmë pjesë maqonia e veriut, Shqipëria, Serbia, Bulgaria dhe Grikia, kanë këmbyë në bëjtë dimi informacione operative nga fushë e trektis e jashlishme me drogë, migrimit e legal, trektis me njerës, krimit kompjuterik dhe kërkimeve të njashme, ku janë hapur dhjet e dhjetë e timet të përbashkëta, katër të realizuara, kurse tjerët në fazën e realizimeve. Kështu është të thënë gjatë takimit të Bukureshtit të Ministrit të Brendshëm Oliver Spasovski me sekretarin e përgjithshëm të Selek, Ogus Serkan Akin. Gjatë periudhës së kaluar sipas Spasovskit janë koordinuar disa hetime të përbashkëta me iniciativë të policisë së Maqedonisë, por edhe shërbimeve policore të vendeve tjera. Për mesës se janë këmbyrë të dhëna për transport të jashliqëm të sasive të mëdhatë të kokainës në Shqipri, të organizuar nga një grupë kriminal të përbër nga shtetas të Republikës të Macedonisë së Veriut, ku formua ekipi i përbashkët e tuës, për ta përmendje dhe etimin Pandora Majersk, ku si rezultati bashkëpunimit Republikë Macedonisë Veriut, Greci, e Macedonisë së Veriut të Greqi dhe në bastë të dhënave të inteligencës të shpërndara për mes SELEC gjatë qërshori të 2023 në portin e Selanikut u konfiskuan 161 kg kokain. Ndryshe e hetimi përbashkët me emri në koduar Iran, realizuar nga Magionia, Veriu dhe Shqipëria, ka fituar shpërblim si hetimi i miri përbashkët në kuadrë të SELEC për vitin 2021, ku konfiskuan 325 kg kokain. Gjithashtu edhe hetimi të përbashkëta me emri në koduar taksim realizuar nga Magionia dhe Turqia, fitoi shpërblimin e SELEC për vitin 2022.